Për shumë çështje do të diskutojmë sot me njërin prej kandidatëve për deputet në listën e Partisë Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore në Tiranë, doktor Ilir Ali Mehmeti, që na bashkohet në studio. Mirë se vjen. Kënaqësi që me ne. Faleminderit për ftesën. Të pyes fillimisht për se OSBE ODIHR është tashmë në Tiranë në këtë mision të radhës vëzhgues për zgjedhjet e 11 majit. Ka patur një konferencë sot për shtyp, ku ka folur edhe për bashkëpunimin me drejtsinë dhe më konkretisht për SPAK. Është më e monitoruar, keni më shumë besim sot, apo se po e diskutonim pak më herët edhe me gazetarin ton të politikës, se duket sikur OSBE ODIHR, ky mision vëzhgues ndërkombëtar, ka humbur pak peshën sa kohë, partitë politike ende nuk adresojnë gjetjet e tij vit pas viti pas çdo palëzgjedhje në Shqipëri? Po, është e vërtetë që është kriju një lloj perceptimi i tillë, pastaj qëndron apo s'qëndron, hajde ta diskutojmë. Një lloj perceptimi i tillë është krijuar, por neve duhet kemi parasysh një diçka shumë të rëndësishme. Në rrugtimin ton drejt perëndimit, drejt Bashkimit Evropian e me radhë, OSBE ODIHR është një element i rëndësishëm. Pra, deri ditën që raporti i tyre tregon për problemet madhore zgjedhore që kemi ne, siç ishte në 2021 për shembull, dhe po të merrni ju raportin e OSBE ODIHR 2021, pavarësisht që si e konsideron këtu brenda ti, fund fare ditës Bashkimi Evropian atë lexon. Nuk lexon se çfarë konsideron ti brenda Shqipërisë. Për sa kohë ai mund të titullohet në 21-shën si një raport që flet për një parti shtet, neve nuk kemi gjysmën e mundësisë për të bërë një hap përpara drejt Europës. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra neve na interesojnë zgjedhjet e tjera të ndershme në kuadrin e demokracisë funksionale, por dhe në kuadrin e bashkimit ton në Bashkimin Evropian. Ky është rrugtimi jon. Këto të paktën duan shqiptarët. Pra nuk është se flas vetëm si shqiptarët e duan këtë që duan të shkojnë drejt Europës, dhe OSBE ODIHR është një nga mekanizmat. Pra, është një nga detyrat e shtëpisë që neve kemi që ky raport i OSBE ODIHR-it si vjet të dalë në favor të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Do t'i shohim në zgjedhjet do jenë të lira apo të ndershme, sepse kemi akoma 40 e ca ditë. Por kemi edhe SPAK-un këtë herë që do të monitorohet dhe do të adresojë krimet zgjedhore. SPAK-u pastaj është brenda Shqipërisë. Ky nuk është mekanizëm i Bashkimit Evropian, pra janë dy gjëra të ndryshme. Nga krahu tjetër dhe SPAK-u duhet t'japi provat e veta, se me thon drejtën, ajo dosja 184 dhe dosja 139 që flen nga 2021, kur në përgjime ngjohet fare mirë zoti Ulsi Manja, dhe në vend që të diskutohet për krime zgjedhore, ai bëhet ministër drejtësie, pra e kundërta e asaj që do priste një person normal dhe një logjik normale, nuk i kanë në favor ato gjasa. Pra, neve gjykojmë, pra kemi dëshirën e mirë që shteti të shkojë përpara, por gjykojmë mbi faktet e ndodhura. Dhe faktet e ndodhura nuk flasin në këtë drejtim. Shpresoj shumë të ketë një ndryshim kursi, tashmë mbas datës 20 janar të vitit, ketë një ndryshim kursi nga ky drejtim dhe ne të kthehemi ke demokracia funksionale. Demokracia funksionale nënkupton që pushtetet janë të pavarura. Legislativi, ekzekutivi, gjyqësori janë të pavarura. Çdo duhet ndodhte. Po, kjo është demokracia funksionale. Pastaj e kemi nëse kemi, unë mendoj që nuk e kemi në Shqipëri për sa kohë kryeministri shkon dhe të uzurpon pushtetin vendor, për sa kohë shkon uzurpon legjislativin, për sa tenton gjyqësorin e me radhë, kjo nuk është demokraci më, dhe jo funksionale, dhe absolutisht jo konstitucionale. Kjo shkon drejt favorit të autokracisë apo diktaturës. Ne duhet ta ndrojmë këtë logjik. Ne duhet të shkojmë në një logjik tjetër, pra duhet t'i tregojmë dhe Bashkimit Evropian që dim neve të jemi shtet dhe dim ne të funksionojmë dhe demokracia tek ne po vendos e brisht është dhe po vendoset në këmbët e veta, nga krahu tjetër dhe organet tona, institucionet tona duhet bëjmë punën e tyre, se kjo është tjetër detyrë. Përveç demokracisë, duhet të jesh dhe institucionalisht i fortë. Nuk e ka treguar këtë në Shqipëri, ta themi drejtën, për sa përket krimeve zgjedhore. Pra kap disa hallka fundore fare, një 2-3 komisioner apo numrues, a thu se ata janë problemi madhor, ndërkohë që përgjegjësitë ne dim që shkojnë për lart. Njëjtë ndodh edhe në mjekësi për shembull. Kapet me ndonjë mjek ose infermier aty dhe nuk shkon tek ministri drejtësia. E vërteta është që çfarë themi ne, peshku qelbet nga koka. Shprehja jona nga lart poshtë. Pra, nëse neve kemi një person i cili është i diskutuar në dosje, dhe këtë person neve shkojmë dhe e kemi ministër drejtësie sot, unë them që mbas 4 vitesh në këtë dosje SPAK-u ka dështuar me i parim shumë të thjeshtë, drejtësie vonuar, drejtësie munguar. Mbaroi legjislatura. Pra, kur na duhet neve kjo drejtësi për histori? Jo, ne na duhet për funksionalitet.
Edhe më mirë vonë se kur, se pas 4 vitesh dhe jemi vërtet në përfundim të kësaj legjislature, por Olta Xhaçka është për hetime që se ju jeni në... Ndjes, po ndërkohë, mbaroj koha, mbaroj kurra, iku, kur është ashtë, ikën 4 vitet. Legjislatura iku. Por nëse flasim për zonjën Xhaçka, për shembull, është përsëri kandidate, edhe zoti Manja është përsëri kandidat. Ne nuk duhet të mbulojmë, me këtë fakt, duhet të mbulojmë ato që s'ka bërë në të kaluar. Krimi zgjedhor flet për një periudhë 4 vjeçare. Pra është ideja. Mos flasim prapë pas 4 vitesh edhe për Olta Xhaçkën dhe për Damian Gjiknurin dhe për Ulsi Manjën. Ne do t'i themi shumë mirë për ato çka bën sot, gjithashtu neve do vëzhgojmë dhe çka bëri dje. Dhe do themi shumë mirë për ato që ke bërë dje, duhet i kishe bërë në kohën e dur dhe në volum më të madh, por ndërkohë për këtë çështje të veçantë, pra 184 dhe 139, mbaroi, hiku 4 vjeçari. Pra, krimi zgjedhor ka të bëjë me një periudhë 4 vjeçare, pos veprove brenda këtyre 4 vjet, jo vetëm s'ke parandalu, por as nuk e ndëshku. Mbas një dekade, ne nuk e duam për histori drejtësinë. Ne duam për të parandaluar gjëra që ndodhin në të ardhmen dhe të tashmen, jo për të kaluarën. Pastaj është thjesht çështje tjetër, nuk hyn ke ajo ke vizioni jon. Ne duhet ta kemi këtë. Për zonjën Xhaçka kishte kohë, pse këtu nuk ishte kohë që diskutojnë, ne patëm një situatë ku urdhëzu vendimi gjykatës kushtetuese nga parlamenti. Në disa raste, po nga kolegët socialistë. Po këto nuk e pas paku? Po këto nuk e pas një organ tjetër brenda Shqipërisë? Me të vërtetë kemi në këtë? Pra, vjen momenti tashti. Jo të keq. Këto duhet të shndodhur në kohën e dur. Unë mendoj Partia Socialiste në zgjedhje. Unë mendoj, dakord, ne do flasim për këtë. Po. Por unë nuk dua ta justifikoj ato që s'ke bërë vitin e kaluar dhe vitin para këtij, dhe para 3 vitesh dhe para 4 vitesh. Po vepron sot, s'do thotë që ke vepruar mirë dhe vjet. Po vepron ndoshta sot. Ta shohim deri në fund. E rëndësishme është diçka, nëse ne kemi një republikë kushtetuese, dhe kështu e kemi neve teorikisht në letër, kushtetuta është gjëja më e lartë e mundshme. Dhe zbatuesi kushtetues është gjykata kushtetuese. Dhe kur gjykata kushtetuese flet, parlamenti ka detyrë të përgjigjet. Çfarë vumre neve nga Partia Socialiste? U mblodh grupi parlamentar i Partisë Socialiste dhe mori vendim kundër gjykatës kushtetuese. Pra do të thotë që neve tashti kemi edhe një hall tjetër mbi gjykatën kushtetuese, pra kemi 5 nivele të drejtësisë. Pra kemi jo vetëm gjykatë baze, jo vetëm gjykatë apel, jo vetëm gjykatë lartë, jo vetëm gjykatë kushtetuese, por tash kemi edhe grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Nuk është kushtetut kjo dhe nuk është vend demokratik një vend i tillë, që do të thotë dëmi na bëhet gjithë nga i pari tek i fundit. Dhe nëse neve nuk rikthehemi tek demokracia funksionale dhe republika kushtetuese, atëherë busullën e ke humbur dhe syt nuk i ke më drejt perëndimit, po i ke drejt të kaluarës asaj që nuk duhet i kthehemi më. Pa u ndalur tek një nga çështjet që ju e keni denoncuar ditët e fundit, por edhe tek fushata në Tiranë, edhe ata që keni përballë në Tiranë, po ashtu se dua të flas edhe në grupe, siç ka folur zoti Berisha, dhe pa u larguar nga konferenca e sotme, edhe zoti Celibashi, por edhe misionit e OSBE ODIHR në Shqipëri. 9.2 milion euro vetëm për votën e diasporës, për të çuar zarfin tek votuesi potencial dhe për t'i kthyer mbrapsht. Nuk janë pak para. Patjetër. Sa shpresë keni që jo vetëm shqiptarët në diasporë do të votojnë, zoti Berisha e ka cilësuar edhe si një vot që me shumë gjaz do të sjellë rotacionin dhe ai shpreson që të sjellë rotacionin politik në Shqipëri. Dhe sa shpresë keni që vota e atyre që do të votojnë do të lexohet siç duhet, se kontrolli dhe monitorimi edhe nga OSBE ODIHR do të nisë nga aeroporti në momentin kur fletët do të vinë aty, votat, zarfet do të vinë aty, e më pas edhe në vendin ku do të numërohet. Patjetër, në radhë parë përse përket votës diasporës, unë këtë qëndrim kam pasur dhe kam mbajtur gjithmonë, është e drejtë kushtetuese e çdo shqiptari që të votojë. Përfshirë kush është në mërgim. Unë nuk i quaj diasporë, ata janë mërgjimtar. Kështu i konsiderojnë, se e zbukurojmë neve këtë pjesën. Jo, ato kanë shkuar në kurbet, shumica dormuese tyre, dhe nuk ka shkuar në kurbet se ishin të lumtur. Patjetër, dikush ka shkuar për një punë më të mirë, për një jetë më të mirë, por është minorancë kjo, që ka zgjedhur të studiojë për shembull jashtë dhe të formohet apo të kthehet mbrapsht sërish në Shqipëri. Po kjo është një minorancë. Shumica ka shkuar për hall. Dakor? Kjo është e vërteta. Dhe unë do i jap, do e quaj siç duhet me u quajt. Ata janë njerëz në kurbet, në mërgim, nuk janë diasporës. Duket si fjalë trendi kjo çështja e diasporës. Ta kujtojmë shumë qartë, për veprime dhe mosveprime të ndodhura në Shqipëri, shqiptarët kanë hikur dhe ky vend është popullu. Kjo është e vërteta. Dhe është një drejtë e tyre kushtetuese që të votojnë. Çështja që ata votojnë me post është thjesht lehtësim teknik.
sepse ata gjithmonë kanë pas drejtën të hypin avionit dhe të vinë këtu dhe të votojnë. Avion, autobus. Pra ky është lehtësim teknik, se si ky teknikalitet është zgjidhur, është herë e parë që bëhet në Shqipëri dhe unë jam bindur ne do gjejmë gjëra këto në proces që ta përmirësojmë për herës tjetër. Është zgjidhur përmes një poste që Partia Demokratike fillimisht se kërku posta shqiptare, themi drejtën, nuk e kishin besimin. Dhe shkum tek një post, pa e dash me i bë reklamën, shkum nga një post serioze, ndërkombëtare, cilët kemi bindje që brenda sistemit postar asgjë nuk ndodh. Gjithashtu dhe ajo që ju thatë do kontrollohet nga aeroporti deri këtu dhe ajo qëndron. Çfarë ka një çështje? Ka një çështje që ky zarf do vete në shtëpitë e gjithkujt që jeton jashtë në adresat ku ata janë regjistruar. Dhe ajo pyetja dhe pikpyetja që se duhet të jemi sinqert me njerëzit. Është kur shkon ky zarf? A kemi ne siguri për fshehtësinë e kësaj vote? Pse nuk është njëjta gjë sikur ti jesh para kutisë së fshetë. Para brenda kutisë, i rrethuar nga kutia. Për këtë kemi diskutime. Dhe këto neve do ta shohim shumë shpejt sepse kjo nis që nga data mos gabojmë 15 prill fillon ky proces, mund ta kem gabim datë, besoj mesi prillit dhe do ta monitorojmë me shumë kujdes. Po mund të jeni në shtëpi të çdo shqiptari që voton. Absolutisht jo. Kujtoj që fotografimi dhe video xhirimi i votës ndalohet tek ne në Shqipëri, besojnë dhe në legjislaturat e shteteve tjera. Unë shpresoj fort që kush e ka marrë ka vullnetin për të votuar nga mërgimi për Shqipërinë, të votoj me një zemër të lirë. Votoj për të kthyer mbrapsht diçka që ata i ka bërë të largohet nga ky vend. Dhe jo thjesht sepse ja kërkoj unë apo ja kërkon ti dhe çfarë ti bëj se këtë e kam kushrik, këtë e kam komshi, këtë e kam krushqi. Unë mendoj, shpresoj që ata të shkojnë të votojnë me zemër të lirë për më të mirën si e mendojnë ata. Në presion kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë në mendimin tuaj? Presioni në diasporë është shumë i ulët se sa presioni në Shqipëri, ta themi, është shumë drejtë. Ata as nuk janë të punësuar në Shqipëri, as nuk kanë këto struktura, a ka ambasada, konsulata dhe tjere Partia Socialiste, po nuk duhet i përdori për këtë. Por në fakt, neve kemi parë në mbledhjet elektorale që ka bërë Edi Rama në diaspor, kemi parë në fakt ambasadorët aty në radh parë të ulur. Në fakt që s'duhet ishim fare aty, ndalon ligji që ata të merren me këtë punë, e megjithatë ata janë marrë. Kështu që kjo është e vërtetë, ne do të themi të vërtetat siç janë, ama manipulimi i votës brenda sistemit postar dhe brenda sistemit, jo. Kjo besoj se nuk ka vend për diskutim. Kjo është një postë e cila e bën këtë shërbim për shumë shtete të tjera dhe ka, mos gaboj unë, një xhiro vjetore biznesi që është rreth 7-8 fish më e lartë se sa të gjitha paratë e shtetit shqiptar, kështu që është më e mundshme që ajo postë blej shtetin shqiptar se sa shteti shqiptar të blej atë postë. Kështu që ky diskutim që nuk e keni. Nuk shtrohet fare, por shqetësimi dhe unë i bëj thirrje shqiptarëve, njerëzve tanë që ndodhen atje, mos fotografoni dhe mos xhironi votë, mos s'keni asnjë arsye të bini pre kësaj dhe kujtoni gjithmonë pse keni ikur ju? Kush që arsyeja që ju ikët nga kjo Shqipëri? Për çfarë arsye? Për çfarë arsye një shqiptar sot jashtë kufive do donte ta shiste votën e vet? Do donte të shiste shpirtin e vet kundrejt atyre që e larguan nga Shqipëria. Kjo është thirrja ime. Pastaj unë shpresoj në demokracinë funksionale zgjedhje lira dhe të ndershme dhe zgjedhin ata më të mirë. Dakor, t'ju pyes pak, zoti Eli Mehmeti, është fushata e dytë në cilën investoheni personalisht. Si po duket Tirana, si po duket fushata? Po, është kemi me qytetarët, se ka pasur shumë akuza që po mundohet të bëhet fushat në rrjetet sociale, por kujtojmë që nuk jemi ende zyrtarisht në fushat. Ju çfarë keni zgjedhur? Rrjetet sociale nuk është se njohim pjesë zyrtare, jo zyrtare, mos gabojmë se cili nga ne është i pranishëm aty. Gjithashtu, unë mendoj që çdo individ i cili garon, duhet në radh parë të jetë dikush që në profesionin e vet dhe në shoqërinë e vet të jetë dikush që afirmohet. Dhe kjo nuk ka ndodhur kur nis koha zyrtare e fushatës, pra kjo s'do ndodhë 30 ditë e fundit. Gjithashtu duhet të jetë një person që është kontakt me njerëzit në mënyrë të vazhdueshme. Mos besoj që dhe nuk duhet besoj që shkojnë vetëm 30 ditë e fundit ashtu. E ne dim që në Shqipëri ka ndodhur kur kush na dëgjon neve din që vetëm to 30 ditë i shohim, pastaj nuk i shohim më. Dhe jam besimtar i plot i asaj që quhet demokracia drejt për drejt dhe demokraci nga poshtë lart, që do të thotë njerëzit zgjedhin më të mirë që mendojnë
drejt vetes jo vetëm në nivel subjekti politik dhe parimesh, që mendoj Partia Demokratike i ka parimet më të sakta dhe di t'i mbrojë më mirë gjërat që funksionojnë favor të familjes dhe në favor të kombit, por zgjedhin dhe individët të cilët këto parime do t'i mbrojnë nesër në parlament dhe në instancat shtetërore. Dhe që ky program që ka Partia Demokratike, që është krejtësisht i fokusuar rreth njerëzve dhe nevojave tyre, shtyhet pikërisht nga këto figurat cilët ato njohin shumë mirë. Kështu kjo nuk është çështje as 30 ditësh, as 20 ditësh, as përpara, por duhet të jetë e vazhdueshme për ditë. Pavarësisht jemi në fushat si jemi në fushat, sepse unë mendoj që gjithkush nga ne mund bëj më të mirën që mundet brenda hapësirave dhe mundësive të veta, 365 ditë në vit. Nuk e konceptoj dot që kjo tani duhet ndodhi tot 30 ditë dhe o burra. Personalisht nuk besoj shumë tek pjesa e eterit, pra ke pjesa e Facebook, besoj shumë më tepër tek kontakti personal. Ka patur një porosi nga ana e Zoti Berisha për gjithë kandidatët që duat ju shoh në terren, nuk duat ju shoh më shumë në ekrane televizive se sa në terren. Terren është fjala alternimi do të ishte më e mira, por patjetër, ne pse jemi ne këtu? Sepse media ka mundësinë që të diseminojë mesazhin më qartë. Dhe ne vetë kemi shumë të qartë mesazhin tonë. Ne kemi një buxhet të cilët ne duam ta çojmë drejt njerëzve, që do të thotë që 100 ditë e para ne duam të vendosim atë që quhet minimumi jetik për 200 euro. Ky është programi jonë. Do të thotë që çdo pensionist, çdo invalid, çdo student me bursë etj që aktualisht merr më pak se 200 euro në muaj, nuk do ketë shans të marrë më pak se 200 euro. Do jetë 200 euro e sipër çdo lloj gjëje. Do të ketë mundësi për të rritë pensionet, do të ketë mundësi për të rritë rrogat. Rroga mesatare do shkojë 1200 euro, rroga bazë 500 euro. Po këtë e premton edhe Rama. Jo, Rama, ndjes. Edi Rama, e para kishte 12 vjet për t'i bërë një vrim në ujë. Minimumi jetik, ku e kemi? 12 vjet. Kishte të gjitha mundësit për t'i bërë. As nuk e diskuton, e para. E dyta, programi jon, cilin ai kopjoi, se e pa që pa program kësa herë do ishte shumë keq. Kujtoj që 2 fushatat e kaluara ishte Tallavaja, Kazani, Timoni, Smajmën, Tepsia e me radhë, nuk tha asgjë. Në 2013 bëri premtime që s'mbajti, kujtoj unë këtu shëndetësim falas për shembull. Dhe në 2030, për Shqipërinë 2030, e ngatron me Shqipërinë 2013, se po të njëjtat premtime mban. Diskuton. Neve kemi nisur shtjellimin e programit ton pikërisht me Departamentin e Shtetësisë më 25 janar 2025-s. Mbi 2 muaj nga sot. Dhe ka nisur çdo 3-4 ditë çdo departament ka pasur programin e vet të shtjelluar publikisht dhe mediatikisht. Po, dhe sot është rinisë dhe i sportit. Do të thotë ne e kemi shtjelluar dhe e kemi hapur dhe e kemi diskutuar me njerëzit. Haptas. Ndërkohë nga krahu tjetër ju keni parë s'ka pas asgjë. Me përjashtim 2 ditë premtimi Ramës. Do dal aty. Me përjashtim 2 ditë e fundit që mori programin ton, i vuri emrin e partisë vet dhe supozohet që është e njëjta gjë. Okej, do ta shohim. Tani ju thoni që Rama ka një administratë shtetërore në dispozicion. Po, që se ka të drejtuar, nuk mund ta vinte në punë për të bërë një program? Jo, nuk e vuri. Fakt është që nuk i ka syt drejt njerëzve. Dhe ky është fakt. Sepse nuk mund shka unë, nuk duroj do të në 2025 ditë vazhdojsh të më thush 24 orë. Po. Tashti unë jam banor i Tiranës, jam shqiptar, jetojnë këtë Shqipëri, dhe nuk mund të them dhe gjdo 4 vjetë unë gjojt njëtën gjë. Jo, ne kemi një problem, një plag madhore. Ne nuk, ky Shqipëri këtu, nuk mbështetet familja. Kur nuk mbështet familjen, do të ndodhi ajo që po na ndodh neve, për shumë arsye, për gënjeshtra, për frikra, për poshtrime, me radhë, njerëzit po hiken. Rinia po hikën, vendi po shpopullohet, lindjet po bien, mosha mesatare është rritur dhe ne po plakemi dhe ju e dini vetë se çfarë ndodh mbas plakjes. Ky është rezultati i 12 viteve të qeverisë. Aty i kishte dorë ti bën. Ta bënte minimumin jetik. Ta bënte. Kujtoj unë juve që para 2 muajve, mbani mend para 2 muajve për pensionet, çfarë thonte? Nuk kemi para, nuk e bëjmë dot se nuk paguajnë taksat biznese, e kishin fajin bizneset. Pra ti si shtet si kryeministër qahesh që nuk janë mbledh dot taksat bizneseve. Po më qashtë si kryeministër, se jam mbledhur, po si e aftë atëre? Largohu. Dhe tashti, çuditërisht, 2 muaj mbrapa, mbasi doli Partia Demokratike shumë qartë në programin e vet. Tani thot, neve do e rrisim kaq. Pra, aty pas ke qenë. Pra kuptoj shumë qartë që programi jonë është program real, program i bëshëm, dhe një program që ka njerëz nga mbrapa që mund ta bëjnë. Dhe nuk i ka ai syt aty. Fare. Ai thjesht mendon për mandatin e vet dhe si do përballet ai nesër me drejtësinë.
Kaj. Po ju si po përballeni me ta, zoti Ali Mehmeti, në terren? Do të thënë zoti Berisha ka patur disa akuza, për cilat thot grupi Xhafaj është grupi më armiqësor në Partinë Socialiste të Tiranës. Tani, sa grupe keni përballë? Ju shihni një PS të tërë? Shihni një Edi Rama që është në krye edhe të Tiranës, edhe të Bashkisë së Tiranës, edhe në krye të Partisë Socialiste? Ne këte e kemi luftë për kthyer kushtetueshmërinë në vend. Kryeministri nuk është kryetar bashkie. Pushteti qendror nuk uzurpon dot pushtetin vendor. Për ndryshe, neve nuk do kishim dy palë zgjedhje parlamentare dhe zgjedhje vendore të ndara, do kishim vetëm zgjedhje parlamentare, kryeministri pastaj temronte 61 kryetarët e bashkive, t'i qunte drejtor administrator çfarë donte, por jo, janë të ndarë. Dhe jo vetëm kaq, dhe shumë mirë se ma përmendet pak dhe ju thash do kthehem ke pasaporta europiane. Karta e Europës për pushtetin vendor e ndalon rreptësisht ndërhyrjen e pushtetit qendror tek pushteti vendor. E ndalon përveç se në momente të jashtëzakonshme. Neni 3 për saktësi. Unë s'du të flas me neni me pika, por ju a them e di saktësisht se për çfarë flitet dhe ne kemi fol dhe kemi çu shkresat tona në Kongresin e Këshillit të Europës për autoritetet rajonale dhe lokale dhe në mbledhjen e tyre të 25 marsit ato kanë anëshuar që do bëjmë audit që çfarë ndodh në Shqipëri dhe do afrojmë datën për shkak të problematikës së shtuar që shohim atje. Por nuk shkon dot në Europë duke shkel parimet e Europës. Thjesht kjo është thjesht fasadë. Do bëjmë të se s'ka mos se çfarë ofron. Nuk ka mos se çfarë jep. Rama në krye të PS-s edhe në Tiranë. Është sfidë për ju? Jo, ajo është në krye të PS-s, është partia e tij dhe është e drejta e tij të shkojë kudo këtu. Por që drejton edhe Tiranën, në mungesë të zotit Veliaj, në këtë zgjedhje. Ajo është e drejtë e tij. Tani, Manasir Liu, Spiro Pali, Xhafaj, sa emra keni përballë në Tiranë? S'ka problem. 20, 40, 60. Nuk kemi frikë nga këto. Këtu kanë qenë ato emra dhe më përpara. Kanë qenë dhe momente kur ishin të mbështetur në një mënyrë absolute nga një agjendë ndërkombëtare që po na çonte ne drejt prindit 1, drejt prindit 2, drejt shtatzanisë surrogate, drejt rënies vlerave familjare me radhë. I kemi qëndruar përballë në momente shumë të terta. Mjafton të mendoni ku ishim ne 2-3 vjet përpara dhe ku jemi sot. Pra ne sot jemi duke fol për një program qeverisës para 2 vjetëve, edhe në këtë studio kemi diskutuar, a do ekzistojë më një opozitë Shqipëri apo jo? E mbani mend të. Ja ku jemi Rimo Këmbur, ja ku jemi këtu të ri për të rirë, ja ku jemi këtu me një program real, ja ku jemi këtu me emra konkret. Po ata kishin përballë. Dhe para 2 vjetësh, 3 vjetësh na thonë ju s'do t'i arrini kurrë, ja ku i morëm ne të gjitha, ja ku i fitum, një nga një. Është proces, ju kemi thonë, prisni etapat. Nuk i trombemi. Çfarë projeksioni keni për Tiranën, zoti Ali Mehmeti? Por si zgjidhen ato çështjet brenda partisë tyre, është problemi tyre komplet. Janë ata në luftë njëri me tjetrin. Deputetët supozohet të grupit Veliaj me deputetët e grupit Rama, kjo është problemet e tyre, t'i zgjidhin. Për sa kohë këto nuk bin kurriz njerëzve. Kur bin kurriz njerëzve, ne shkojmë dhe i denoncojmë. Kapja pushtetit vendor për shkak kësaj lufte këtu bjen kurriz njerëzve dhe ne këtë kemi denoncuar me forcë. Marrja e pronave të bashkisë, siç bëri me VKM-n e 12 marsit për kthy një terren që do ishte për arsim, për sport, për aktivitete social-kulturore, për ta kthyer fabrikë armësh në mes Tiranës. Ky është problem për njerëzit. Ju tremb ky vendim se nuk ka shumë detaje. Një nga socialistët një ditë më parë në studio më tha që mund të shërbejë edhe për zyra të kompanisë Kajo, pra jo automatikisht mund të shërbejë si fabrikë për prodhim armësh edhe municionesh. Okej. Kjo është të tallesh me qytetarët e Tiranës. Kjo që ka thënë ky personi, ky socialist. Deputeti socialist, po Deniz Deliu. Kushdo. Edhe ushtarak, është një person që tallet me qytetarët e Tiranës. Po ja them shumë qartë, pse? VKM-ja 219, kontrollojnë në Google, shkoni kërkojnë në Google, VKM-ja 219, mund t'ja dhe që ta shofi regjia, e cila është e datës 21 mars e 2017, se çuditërisht ne dhe i mbaj mend saktësisht këto gjëra. 20 mars apo 21 mars? 21 mars e 2017, pra do të thotë mbi 8 vjet nga sot, ja jep këto terrene Bashkisë së Tiranës për programe arsimore, për programe sportive dhe për programe social-kulturore. Çfarë bëri Bashkia e Tiranës 8 vjet? Pse s'bëri aty kopshte, shkolla, çerdhe, fusha sportive? Çfarë doni ju? Ambiente për kulturë, për rekreacion, çfarë doni ju? Nuk bëri asgjë, se po ti kishte bërë, nuk diskutohet sot. Hajde bëjmë fabrikë armësh. 8 vjet nuk bëri asgjë. Tash ti shkon dhe e merr
kryeministri, që nuk e ka drejtën sepse prona është në pronësi të Bashkisë Tiranës dhe kjo tjetërsohet vetëm me votën e 3/5 të Këshillit Bashkiak. Nuk ka të drejtën më ta marrë. Kjo është tjetër shkelje e asaj kartës. E treta, meqense është dhe ushtarak personin fjalë. Këto fabrikën e armëve, kur ne kemi reparte ushtarake pafund, po në territorin e Bashkisë Tiranë, po që kemi dykun dajt, mbas dajt, i ka bërë ushtria këto gjatë kohës. Këto territori ushtarake privatizohen, bërë restorante sot që flasim. Ndërkohë që tokat në Tiranë, cilat janë për shkolla, për çerdhe, për fusha sportive dhe për kulturë, këto dash kanë bërë fabrika armash. Pastaj aprodhojnë a që kanë zyra, shkolla nuk janë zotri. Dakord? Fusha sportive nuk janë. Nuk më intereson për çfarë janë. 8 vite kishte kohë Bashkia Tiranë, vazhdojnë janë pronë e Bashkisë Tiranë dhe nuk më intereson tjetërsimi. Neve duhet flasim shumë qartë. Bashkimi Evropian ka një agendë geopolitike drejt riarmatimit, kjo është e vërtet. Dhe përsa kohë neve dhe nuk e ka drejt zgjerimit fatkeqësisht për ne. Por riarmatime ka. Neve kemi një histori tonë, neve dim dhe ushtarakët tonë e din shumë mirë se si prodhohen armët, ku prodhohen armët, çfarë zonesh. Edhe Poliçan, kur neve kemi fabrikë madhe, është larg zonës banuar. Dhe merë zonë mali madje. Do me thënë frika ekziston për një gërdes të dytë? Me qënë se është artikuluar dhe është ngritur? Aq më shumë që neve kemi pasur një tragedi më përpara. Kjo duhet na bëjë neve të mësojmë nga psimet, apo jo? Dhe të shkosh ndërtosh mes një zonë banuar, që fare mirë mund të ishte një zonë që zhvillohet. Qoftë dhe për banesa sociale, sa aty në krah janë shumë banesa sociale në zonën e Shkozës, ndegën në njësinë administrative numër 1. Dhe të bësh fabrika armësh, aty ku ke 8 vite, dhe jam shumë dakord me VKM 219. Jam shumë dakord me atë. Ti ke menduar që janë terrene për arsim, ke menduar që janë terrene për sport, për rekreacion, për kulturë, për aktivitete shoqërore, mrekulli fare. Nuk i ke bërë deri në 2025, ky është faji bashkisë. Dakor, vendimi është marrë. Ama qeveria, vendimi nga bashkia kalon tek Ministria e Mbrojtjes. Jo, vendimi këtë e ka marrë me firmë është të Belinda Ballukut, pra të qeverisë, në mungesë të Edi Ramës. Zotit Rama. Por nuk e ka drejt. Nuk e ka, s'është pronë e saj, është pronë e Bashkisë Tiranë dhe pa u shprehur Bashkia Tiranë dhe unë të ju jap dhe një informacion tjetër. Kemi bërë kërkesë zyrtare Bashkisë Tiranë dhe Këshillit Bashkiak që të mlidhe dhe ta trajtoj këtë çështje. Në darkë vjen rendi ditës për mbledhjen që do të jetë nesër. Dhe gjeni se çfarë? Nuk është në rend ditë kjo. Pra Bashkia e Tiranës eviton diskutimin, trajtimin e çështjes, ne nuk po komandojmë si të votohet. Ne po themi ta diskutojmë, është Parlamenti i Tiranës. Partia Socialiste i mungon vullneti të diskutojë për qytetarët e Tiranës. Kaq është Partia Socialiste. Shohim vetëm hallet e veta. Ne po flasim. Ore, njerëz, doni një fabrikë armësh apo doni shkolla dhe fusha sportive afër shtëpive tuaja? Kaq është shumë e thjeshtë. Partia Socialiste do fabrikë armësh afër jush. Ne dum ato që kishte thonë 2017-ën, dum shkolla, çerdhe, kopshte, fusha sportive dhe zona social-kulturore. Me kuriozitet do t'ju ndjekim nesër, zoti Ali Mehmeti. Nuk e kam vendosur në renditës, kështu që Partia Socialiste as do të flasë për këtë. Ata duan fabrikë armësh në mes të Tiranës. Dakor, faleminderit shumë për sot. Ishte kënaqësi që ndam disa çështje bashkë dhe besoj do të jemi të hapur edhe për të diskutuar në vazhdim. 39 ditë fushat do të kemi përpara. Faleminderit. Me shumë kënaqësi.